Salamu alaikum, lusë Allahun t'jeni gjithë mirë. Në basi Muhamedit sallallahu aleyhi wasallem emigroj për Medine, erdi dhe ndërtoj gjamin e parë, gjamia Kuba. Muhamedit sallallahu aleyhi wasallem kur erdi në Medine, Medinasit u dyndën drejt Kubas në pritjen e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallem. Për ta mirë prit Muhamedin alayhi salatu wassalam. Ndërta kishte edhe njerëz thjesht nga kureshtja, kishte edhe të tjerë për të parë se çfarë njeriu është. Ndër njerëzit që e priste ardhjën e Muhamedit alayhi salam dhe kishte lexuar për të, për ardhjën e tij, ishte Abdullah ibn Selam. Abdullah ibn Selam ka qenë njëri prej dijetarëve të hebrejve, madje dijetar i madh tek ata. Abdullah ibn Selam kishte lexuar për cilësitë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në momentin kur erdhi Muhamedi alaihi salam, vjen lajmi tek Abdullah ibn Selam, i cili ndodhej mbi një palë. Dhe kur dëgjon se ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hidhet nga palma me nxitim për të pasë se kush është ky njeri. Kur shkon drejt tek Muhamedi alayhi salam, shkon për të parë a është njeri i sinqert apo gënjeshtar. Thot Abdullah ibn Selam, kur pash fytyrën e Muhamedit alayhi salam, ishte thot si hëna kur është e plot, pra aq shumë shndriste. Thot dhe fytyra e tij nuk mund të ishte fytyra e një gënjeshtari. Fjalet e para, të cilat tha Muhamedi alayhi salam, ishin këto: E Johannas, o ju njerëz, përhapni selamin, jepni ushqim, ruani lidhjet farefisnore, falni namaz natën ndërkohë që njerëzit janë në gjumë, të hyni në xhenet me pashe. Thot shkova dhe e pyeta, thot, i thash, do të bëj tre pyetje. Nuk e di përgjigjen e këtyre tre pyetjeve vetëm se një profet. Pyetja e parë: kush është shenja e parë e kiametit? Pyetja e dytë: kujt i ngjan fëmia? Pyetja e tretë: ushqimi i parë që do të hajnë banorët e xhenetit? Muhamedi alayhi salam ju përgjigj të tre pyetjeve. Pyetja e parë: kush është shenja e parë e kiametit? Zjarr nga lindja, i cili i grumbullon njerëzit drejt perëndimit. Pyetja e dytë: kujt i ngjan fëmia? Kush e arrin kënaqësinë parë, babai apo nëna? Pyetja e tretë: ushqimi i parë që do të hajnë, do të servirët banorëve të xhenetit, është mëlçia e balenës. Atëherë, Abdullah ibn Selami tha: Eshhedu en la ilaha illallah, wa eshhedu enne Muhammeden Rasulullah. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut. Muhammedi është i dërguar i ti. U bo musliman Abdullah ibn Selami. Shkon tek shtëpia e ti, nëna e ti i tha: çfarë pate, tha, që u hodhe nga palma, si kur t'ishte rinjall, mosaj nuk do t'hidhesh ashtu. Tha Abdullah ibn Selam: personi, ardhja e këti njeriu në Medine është më e dashur për mu se sa të rinjallet mosaj. Përmendet për hallën Abdullah ibn Selamit, e cila e pyet atë: a u bëre musliman? Thot: po. Thot: a me të vërtet është ai profeti? Thot Abdullah ibn Selami: po. A është ai, thot, vërtet që është i përshkruajtur pranë librat? Thot: po, thot Abdullah ibn Selami. E pranon Islamin edhe kjo. Abdullah ibn Selami i thot Muhamedit alayhi salam: hebrejt janë njerëz që e dredhojnë. Dhe i kërkon Muhamedit alayhi salam që të rinte i fshehur, pra Abdullah ibn Selami, dhe t'i mblidh të Muhamedi alayhi salam hebrejt.
dhe t'i pyeste ata për Abdullah ibn Selamin. Muhamedi alayhi salam i pyet për Abdullah ibn Selamin. Than, më i miri jon, biri më të mirit ton, më i dituri jon, fjalët më të mira për Abdullah ibn Selamin. Muhamedi alayhi salam më pas u tha, po si kuraj të ketë pranu Islamin? Than, nuk ka mundësi. E ruajt Allahu nga kjo gjë. Doli Abdullah ibn Selami dhe tha shahadetin para tyre. Në moment e kthyn pllakën. Than, më i keqi jon, biri më të keqit ton, më i ignoranti jon, më një herë kthyen pllakën. Abdullah ibn Selami, pra i doli ajo fjala të cilën e tha për ta, ai përshkrimi që tha për ta. Abdullah ibn Selami jetoi si musliman. Jetoi me mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe historia e tij është e mbushur me lajme dhe me fjalë të bukura. Por ajo që dua të përmend është se nga kjo ngjarje e bukur e Abdullah ibn Selamit del në pah vërtetësia e profecisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që edhe hebrejt e din që ai ka qenë i dërguar i fundit i Allahut lartësuar. Edhe hebrejt e din që ai është i dërguar i fundit i Allahut lartësuar, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Elu Zotin e gjithësisë që të na bëj prej atyre që i pasojnë mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Krenohemi duke qenë pasues të tij dhe elu Zotin e gjithësisë që të na mundësoj të jemi me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhennetet e Allahut lartësuar. Allahu ju rujt. Selam aleikum.